ai që nuk ja pranë Allahut mëkatet që i ka bo, nuk ka mundësi më pëndu. Ose, nëse pëndohet, nuk ka mundësi të jetë pëndimi ti kualitativ dhe cilësorët. Me pranu, para Allahut Azhjel. O Zotë jam. Unë jam i shkret. Valla unë jam i dopt. Jam fukare, unë s'kom kur gjopt. Unë jam një gjuna haqarë që veç ti po mërune, po mjebë se kur s'më kësh jabë. Pranaja Allahut që dopsi, pranaja. Transmeton hakimi në mustedrekun e ti. Se kër i ka arë lami Jakubit a.s. Se edhe djali i dytë është burgos. Masë që ka upë Jusufja, dini? Po, kër i Jusufja ka buat hilën me nalë lone vetë, i ka arë lami Jakubit tashtë i ka upë tre djelë. Që është tre djelë? Jusufin i pari, i dytë i vlaun e Jusufit nga baba dhe nona, dhe i treti e vlaun ma që i thaun e zvimo, se baba që ja ka nalon premtimin që këra me këthy këtë dytën, e sënë e këthy mu në përri qëto. Tre djemi ka upë. Ka arë në mustedrekun e hakimit me sënet të vërtet se Jakubi alejhissalam ka hi në shtëpi i vetmuar edhe ka thonë o Zotë jam, shikov dhe ndërruar kune ju e pranën këtë dopsi e pranën për Allah Gjellore e din kush është ka thonë ela tërham shejbeti o Allah, a nuk për më shëran këtë thinë që më thijë krejt për këse mërzi a nuk për më shëran këta lëtë që për më dalën e ka fillu me janëmru dopsit këte, jemi ligë, jemi dopte, jemi dopsi. Transmetohet në këtë transmitim se i ka një përshpëritje nga anë Allah Gjellahu Ala se Allahu i ka thonë me këtë pranim të kësaj dopsije dhe me këtë pranim të fuqis ti me që shtje të e bo me qenë që dy djemët e dekti ki unë t'i njallu e petë e lemo që jënë dikun me t'i këthi e që shtu me mlut s'ka që ka s'ti epi. Qëfar të ube ka bo Ademi Elisam? Qëfar prajimi? Kala, thënë dytë bashkë, edhe Ademi dhe Rabbena, o Zotë jonë, dhalemna në fusena, e kena bo zullën vetës tonë, fejnëlem të gëfir lëna, nëse tje Allah së në falë, vë të rhamna, e nuk në mëshuran, dhe në ku nënë, që përforcimet, të ukid, përforcimet, gjithë sëse, do t'jemi nga të humbërit, ti me ngu kitë të ube, dhush kë njëri, një më halë e kam jutë apëtën. Për një me? Qëfar pranimi? Pësa i e din nga vetë ati se çka i bën këtë gjëna me mua. Ebu Bekri një dit i ka thonë pejgamberit ja Rasulullah, më mësën i dua, qërë Ebu Bekri tënë këto të arritura që i ka, po, tënë këto të arritura që i ka në Islam. Shëshrush një gjërate, dardhën sa tje, ndim tarë atje, këtë që ka po, donë e din hisën e tjetër. Para me ndën të shukin njëri për shambull, po i thëtë pejgamberit sëmë njërë, Rasulullah, më mësën i dua. Qëka jo mërmenë, qëfar duaja ka mësu pejgamberit sëmë tina? Për shambull, o Zotë, masë që kom një mu që ka të shumë, unë në gjenet, firdeu, që shto? Ja, për, ka thonë, thuj, Rabbi inni dhalem të nëfsi dhulmen kemira. Thuj, o Zotë, une, bëja gini zullumë të madhe e këmbo vetës temë të. Wa innu leja këfiru dhunu bëj lëndë. Dhe nuk i falë me katët kush përsi, fa gëfir li, më gëfiratën me në indik. Më falë me një falë e pejteje. Urhamni edhe mshiram, inne ke entë lë gafurë rrahim. Ti e që falë dhe i mshirur. Andaj prënej Allahot azo gjerë. Sikur se Ibn Tejmë e Rahimullah e ka thonë atë poezin e njohër, enel musejkinu, unë jam një i shkreti i shkretve para Zotit. Unë jam një kërkush e heqëm, unë jam një dopt, unë jam një ngrak, unë jam një gjunahqar që, veshtë jo Zotit madhë me rahmetin tënë për mjebë se, vallaj, prindëve të mi mjë uboj që rësëm kështë një apuj me pijafën, ti për mjebë halafën, pranaja për Allah që ta. O Zotit madhë të më ty të kam, as kush përështë, Askush për